Në një konferencë për shtyp mbajtur në Beograd, i dërguari posaçëm i SBA-s për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar tha se situata në veri të Kosovës duhet të shtensionohet menjëherë. Kryetarët nuk duhet të shfrytëzojnë ndërtesat komunale. Policia e Kosovës duhet të rriqet nga zona përreth këtyre ndërtesave dhe protestuesit duhet të largohen. I dërguari amerikan bëri të ditur se gjatë takimit që ai dhe i dërguari BE-s për dialogun Kosov-Serbi Miroslav Lajçak patën mbrëmjen e së martës me presidentin serb Aleksandar Vuçiç. Ky i fundit i kishte siguruar se do të shfrytëzonte ndikimin e tij për të bindur serbët që të merrnin pjesë në zgjedhjet e reja që mund të mbahen në katër komunat në veri. Sfida më e madhe për Serbinë është të bindë serbët që të kthehen në institucionet e Kosovës. Kjo është ajo ku unë mendoj se jemi në një linjë me Serbinë. Duhet të sigurohemi se ata që marrin pjesë në zgjedhje dhe serbët që kthehen në institucione. I pyetur nëse ka ndonjë përgjigje nga kryeministri i Kosovës Albin Kurti në lidhje me propozimin evropian për shtensionimin e situatës në veri, Escobar tha se diskutimet mes qeverisë së Kosovës dhe përfaqësuesit të posaçëm të BE-s Lajçak do të vijonin edhe pas largimit të këtij të fundit nga Beogradi. I dërguari amerikan theksoi se partneriteti i SBA-s BE-s dhe Mbretërisë së Bashkuar me Kosovën ishte i hapur, siç u shpreh ai. Por nëse qeveria e Kosovës merr hapa të njashme dhe largohet nga partneriteti me komunitetin transatlantik, kjo vetveti është një pasojë. Sipas Escobar, dy vendet duhet të rikthehen dialogut për normalizimin e marrëdhënieve, pasi nëse do t'i kthenin shpinën këtij dialogu, kjo do të thoshte se ato i kthenin shpinën Europës, çka sipas Escobar është një pasojë shumë e rëndë. I dërguari amerikan përsëriti se krijimi i asociacionit të komunave me shumicë serbe është kërkesë ligjore për qeverinë e Kosovës dhe se ishte një çështje që nuk varej nga kryeministri aktual i Kosovës Albin Kurti. Nëse Kosova dëshiron të ecë përpara me integrimin e saj, ajo duhet të krijojë asociacionin. Pyetja është se a do të ndodhë kjo me këtë qeveri apo me qeverinë e ardhshme. Sipas tij, dy palët duhet të përqendrohen në planin e zbatimit të marrëveshjes së orit për normalizimin e marrëdhënieve dhe të ecin përpara me asociacionin. Escobar shtoi më tej se mendonte se shumica e elementeve mund të realizoheshin brenda këtij viti kalendarik.